Lokacioni që u përzgjedh e ka ahun një ndër më të vjetrit në parkun e Gërmisë. Banorët e fshatrave Soponicë dhe Doganajt janë përfshirë në një përleshje fizike me policinë. Kemi luftu dhe prapë të luftuar. Për jetë kemi me luftuar. Përfaqësues të BLPS-s dhe një qytetare kanë depunuar padi ndaj Ministrisë së Financave. Vendimin të cilin sot e kemi atakuar është nxjerrë në kundërshtim me ligjin për statusin e personave paraplegjik dhe tetraplegjik, për arsye se është mohuar e drejta për një kujdestar personal me qëllim të ofrimit të kujdesit dhe shërbimeve domosdoshme ditore. Grupi për studime juridike dhe politike që nga viti 2020 në kuadër të programit Human Rightivism i cili mbështetet nga SIDA dhe implementohet nga CDF, ka krijuar qendrën për raste gjyqësore strategjike. The Swedish strategy here for development cooperation has these four areas, and the first one, democracy, human rights, is the biggest. One of our oldest and closest partners is the CDF, and especially with the Human Rightivism program. So one of the very specific partners in legal expertise, which is now in the Center for Strategic Litigation, is doing a great job in helping citizens to process cases and to make a change for many more citizens to come. So we're really happy with that collaboration. Përmes qendrës, GLPS synon që të identifikoj rastet, cilat përveç se i shërbejnë interesit individual të paditësit, t'i shërbejnë edhe një grupi më të madh të qytetarëve dhe interesit publik. Kështu që ne kemi identifikuar përgjatë këtyre viteve më shumë se 20 raste, të cilat pasi i kemi analizuar dhe draftuar, të njëjtat i kemi dërguar në gjykatë ose pranë organit kompetent. Rasti i parë strategjik të cilin qendra për raste gjyqësore strategjike e ka ngritur në gjykatë është rasti i hidrocentraleve në Deçan. Për këtë rast kemi marrë informat nga organizata pishtarët për dëmet mjedisore që shkaktohen dhe kemi analizuar të gjitha shkeljet ligjore dhe kemi bërë së bashku padim për konflikt administrativ të cilin e kemi dorëzuar në gjykatë. Fillimisht është marrë vendimi për pezullimin e 9 vendimeve të cilat i kemi kontestuar. Në vitin 2023 është shqyrtuar në merita ky rast dhe është marrë një vendim pozitiv për ne dhe gjithë qytetarët dhe banorët e Deçanit. Vendimi i gjykatës parashet që uji i Lumbardhit mund të shfrytëzohet, por vetëm nëpërmjet koncesionit. Pra, uji i Lumbardhit mund t'jepet në shfrytëzim Kilkosit, por jo t'i falet përjetësisht ashtu siç e bën me lejet e kaluara. Ne jemi të vetëdijshëm se Kilkosi do ta luftojë këtë vendim me gjithçka, sepse është hera e parë në këto 10 vite që po ju kërkohet të respektojnë ligjet e Kosovës. Hidrocentralin që ne kemi këtu mbrapa ka qenë rasti i parë ku kemi bërë ndihmë profesionale juridike nga kjo qendër. Së pari kemi bërë hulumtime në terren, kemi shkuar një punim i cili e vërteton se këto hidrocentrale më shumë shkaktojnë dëm se sa që përfiton komuniteti apo shteti i Kosovës në aspektin energjetik. Hapi i parë ka qenë organizimi i palëve të interesit që kanë qenë të involvuar, që shumica kanë qenë banorë të brengosur, dhe pastaj kemi bërë proteste në komunën Kaçaniku ku ka pasur si them një prezencë konsiderueshme. Kjo ka qenë komunën tonë një për protesta para e cila nuk ka të bëjë asgjë me politikë, por ka të bëjë me jetën e qytetarit dhe problemet që na ballafaqojnë. Ne kemi bashkëpunuar me organizatën Gjethi dhe kemi ngritur një padik për konflikt administrativ për hidrocentralin Lepenci 3. Dhe kemi pas sukses në disa nivele në gjykatat e Kosovës ku kemi arritur të fitojmë gjitha ato betejë në mbrojtjen e mjedisit. Kjo është një stad tjetër i zhvillimit shoqërisë tonë. Është një stad ku ne kërkojmë një jetë më cilësore dhe më pak probleme në mjedis. Edhe banorët e fshatit Soponicë dhe Doganaj kanë reaguar për ndërtimin e hidrocentralit aty. Fshati Soponicë është i përmbajtur prej disa lagjeve, me të cilin i përfshi rreth lumit Lepes. Nga viti 2015 e këtej, zyrtarisht si kuvend komunal nuk kemi jap pëlqime për ndërtimin e hidrocentraleve. Pëlqimi i fundit ka qenë për kompaninë Dy Korriku, ka qenë në vitin 2015 për ndërtimin e mini hidrocentrale në kapacitet prej 1.3 MW. Kërkesa ka qenë pastaj e kompanisë drejtuar komunës që të shtoj kapacitetin nga 1.3 në 3.75, që realisht më nuk ardhi ajo kërkesë përmes kuvendit komunal, por pëlqimi ju ka japur nga një komision komunal që është formuar nga kryetari
Dhe pastaj me atë pëlqim nga komisioni, kompania ka arritë që të marrë edhe pëlqimin mjedisor dhe pëlqimin ujor nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Kur e kuptuam se çka ndodhi, na shkuam në komunë te kryetari dhe atje e pyetëm. Çka është ka ndodhur në fshatin tonë? Ai tha na nuk kemi ndjeni asgjë. Ndërkohë kompania filloi të punojë dhe na u ngritëm puna makinerisë, të cilin e pam aty dhe policia reagoi ndaj qytetarëve. Qendra ka përgatitur padin dhe kemi dërguar si rast në gjykatë. Prokuroria ka ardhur në përfundim se ka pasur parregullësi dhe falsifikim dokumenteve dhe për këtë pronari i kompanisë ka vakt akuzë të ngritur tani dhe po vazhdon në proces gjyqësor. Momentalisht jemi në parkon e Gërmis, ma konkretisht jemi në një zonë të mbrojtur të natyrës, ku edhe është para pa të ndërtohet një park i aventurave. Tu i pa vendin edhe idenë e parkut, e kam pa që është pak a shumë kundërshtim me ligjet për mbrojtjen e natyrës. Instituti sakt e thot, mundësisht të largoni nga ky lokacion dhe të dilni nga zona e mbrojtur e Gërmis. Kemi bë përpjekje me komuniku me komunën edhe me gjetë një lokacion tjetër. As nuk ka pas dëgjim publik, apo me ba një survej që çka kemi ne nevojë si qytetar. Nuk kemi gjetë mirë kuptim dhe kemi vendosur me marrë hapa tjerë, ku edhe kemi gjetë bazën ligjore që ka qenë mjaftueshme me shku me një padi në gjykatë kundër komunës së Prishtinës. Në këtë rast është arritur që fillimisht të pezullohet leja mjedisore, që ka nënkuptuar se puna nuk do të zhvillohet. Unë jam Nazmis Sefullahu, prej 01/06/1981, kam fillu me punu në ndërmarrjen hidroekonomike Ibër Lepens në Prishtinë, ku për 41 vit e 9 muaj e 9 ditë kam punu. Qendra ju ofron ndihmë qytetarëve të cilët konsiderojnë se ju është shkelur një drejt nga institucionet publike, jo vetëm për t'i dërguar në gjykatë, por edhe në organe administrative. Te pensionet kam të lashe sepse ata thonë që nuk kam drejtën pension kontributiv. Faktikisht kompenzimi na prej 2013-ës, që ka hyrë ligjin fuqi na egzojmë, dhe aty po shkruan kompenzim, nuk po shkruan pension. Do thotë gjithë të verbërit egzojmë këtë kompenzim për efekt verbrie. Edhe faktikisht përmes qendrës e kemi bërë një ankesë të Ministria e Punës, Mirëqenies Sociale që të kanë një mirë kuptim edhe të lejojnë pensionin kontributiv, se ajo është e drejtë e imja. Në anën tjetër, qendra është angazhuar në mbrojtje të drejtave të personave me paraplegji dhe tetraplegji. Kemi vërejtur se shumë qytetarë ju është shkelur e drejta e tyre dhe janë trajtuar në mënyrë jo të drejtë nga Komisioni i Rivlerësimit. Gjatë vitit 2022-2023 kena bërë kërkesë që vllahun ton ta kontrollojna tek mjekët për shkak gjendjes tij jo të mirë shëndetësore. Është formuar komisioni nga Hendikosi, pra përbërje prej 5 mjekëve, të cilët e kanë bërë vlerësimin e gjendjes së tij aktuale. Komisioni ka ardhur në përfundim që vllau i duhet patjetër edhe një person ndihmës në të cilin do të kujdesë për ta. Pas një kohë, ndoshta disa muajsh, ka ardhur letra që thjesht ju refuzohet kërkesa. Komisioni i dytë në ministri erxon vlerësimin e mjekëve. Është bërë një padi në të cilën konsiderojmë që ne kemi drejtë edhe ministria po na shkel drejtat e tona. Me qendrën për raste gjyqësore strategjike, ka desht fati që ta kemi një rast shumë të ndjeshëm, cila ka të bëjë me një padi kundër aktit administrativ në gjykatën themelore në Prishtinë. Dhe në këtë rast e kemi përfaqësuar një person pothuajse tërësisht e paralizuar, e cila fal disa keq leximeve dhe keq interpretimeve të ligjit, nuk e gëzon të drejtën e plot në pension të plot prej 375 euro, po organi administrativ e ka ranguar në një shkallë më poshtë, ku është mohuar pothuajse 70% e pensionit për shkak të një praktike të gabuar institucionale. Rasti sajna është se kjo na nuk guxojmë një minutë me lënë vetë. Do më thonë unë e me burë kujdesmi, gjithmonë veç vetën e nuk me dalë,
me dalë me qitë me shëti, unë e sheu në krejt ato jatru, se nuk është e aftë për në për vetë një të ato punë. Linja jetës është themeluar prej 2019-s, po na jena të interesuar për raportimin në media për vetvrasjet edhe para asaj. Për shkak se mënyra se çish raportohen, pos që stigmatizon edhe më shumë individet, gjithashtu indikon keq familjet e tyre, ja u shkatron jetën shumicës tyre për shkak se i publikohen emrat, emrat e personave, mënyra e vetvrasjes, ku ka ndodhur, çka ka ndodhur, që është shablon e mënyrës më të keqe të mundshme të raportimit. Ndikon edhe negativisht në personat që kanë mendime për vetvrasje, pra i shtyn më shumë për vetvrasje. Edhe kena dërkuar një kërkesë bashkë me GLBS-n të AIP-ja, pikërisht për me kthyer a merr AIP-ja ndaj mas regulative, që rast kur ti veç i vjen edhe i thu që ku është situata, që ku është shkelja, edhe pse nuk ka pas sukses si rast. Kjo na ka informuar neve që ligji domethënë nuk është mirë i shkruar, që është një disbalancë e fuqive ndërmjet mediave dhe ndërmjet qytetarëve, e ata shpëtina na hapin e radhës që mundem me marrë. Qendra është e hapur për të gjithë qytetarët që konsiderojnë se atyre ju është shkelur ndonjë e drejtë nga institucionet publike të paraqesin rastin e tyre dhe të luftojnë për të drejtat që atyre ju takojnë.